Të nderuar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tutje me rrjedhën e emisionit dhe si zakonisht tani radhën e ka personaliteti për ditën e sotme me temën për cilën do të diskutojmë sot. Në fakt, fillimisht do të flasim për çështjet që kanë të bëjnë me politikbërje në vend, kurse në pjesën tjetër do të flasim edhe për veprimtarinë e të ftuarit në studio. Me rast është hera e tretë, nëse nuk gaboj, që kemi privilegjin që ta kemi në emisionin ton, por kësaj radhe me një titull tjetër. Është gazetar dhe producent lajmesh në TRT World, media botërore kjo, e cila ka hyrë në garë me gjigantët botëror siç janë BBC, CNN, Al Jazeera e shumë të tjerë. Protagonisti i ftuar sot në emision është Abdylvehap Ejubi. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje Ariane, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që sërish të kemi këtu, është hera e tretë, nëse nuk gaboj, që është pjesë e emisionit. Faleminderit. Faleminderit. Në flasim fillimisht pak për çështjet, unë e theksova pak më herët për çështjet cilat kanë të bëjnë me politikbërjen në Maqedoni, fillimisht ndrimi i emrit shtetit. A mendoni që i hap automatikisht rrugë vendit për në Bashkimin Evropian dhe në NATO, apo është vetëm një sinjal, le të themi, për të futur në këto binare? Po, ndryshimi i emrit vërtet është një hap shumë i rëndësishëm. Në fakt, edhe rëndësia e ndryshimit të emrit qëndron në atë që pas 27 vitesh, Maqedonia këtë kontekstin me Greqinë që e ka, po edhe me fqinje tjerë, vërtet nga kjo prizëm, pas 27 vitesh zgjidhje e këtij problemit, mendoj këtu qëndron ajo rëndësia e kësaj, dhe kjo garnitur aktuale që është me plot guxim vërtet dha një mesazh, që mesazhi i kësaj definitivisht është që nëse ka vullnet politik dhe diplomatike, gjithsesi edhe kontekstet më të vështira, si rasti i tillë mund gjejnë një zgjidhje. Ndërsa sa i përket për antarësimin NATO dhe MBE, mendoj është një sinjal, është dritë jeshile për integrim fillimisht në NATO, ku në samitin e ardhshëm që do mbahet në Bruxelles në 11 korrik, me shumë gjasa Maqedonia tash do marrë ftesën për antarësimin e plotfuqishëm në NATO, me që rast është një datë dhe një event në fakt shumë e rëndësishëm për Maqedoninë, ndoshta edhe kryeciale, duke marrë parasysh rrethanat dhe kushtet e Maqedonisë, por edhe rrethanat gjeopolitike me të cilat tash jemi të vetëdijshëm që Maqedonia domosdo bëhet pjesë atyre lojrave, ndërsa integrimin në NATO jep një sinjal shumë fuqishëm, që është mesazhi më i fuqishëm është siguria e shtetit, që dimë se Maqedonia deri tani është një shtet që eksportonte kriza, ndërsa prej antarësimit NATO do jetë një nga ato shtete që do tentonte eksporton paqe, stabilitet, siguri dhe bashkëpunim rajonal. Ndërka gjeu në shkrua një marrëveshje në mes të dy shteteve, Greqisë dhe Maqedonisë, mendoni që duhet festuar kjo marrëveshje në një farë forme? Duke nisur nga ajo që thash pak më herët, vërtet është një rast shumë i mirë, është një hap shumë me rëndësi, një hap gjigant, kisha thënë, për një shtet të vogël, siç është Maqedonia. Edhe kur jemi tek rasti i festës, mendoj që megjithatë është një kompromis i dobishëm për të dy shtetet, për shkak se Maqedonia me pranimin e ndryshimit të emrit në fakt nuk ndryshon në aspekt, nuk ndikon tek ndryshimi edhe identiteti, që është çështje e kyçe. Me këtë marrëveshje, përveç ndryshimit të emrit, ruhet identiteti maqedonas dhe gjuha maqedonase, që mendoj kjo është elementi kyç i fitores kryeministrit Zaev, që nuk arriti ta bëj 15-20 vitet e kaluara, garniturat e kaluara. Mendoj që këtu qëndron fitoria edhe rasti për festë për maqedonasit, po edhe për gjithë shqiptarët edhe gjithë qytetarët që jetojnë në Maqedoni, për shkak se definitivisht tash hapet rruga për MBE, NATO edhe për bashkëpunim regional me fqinjet, edhe Maqedonia nga një shtet i kontestuar nga gjitha shtetet tjera ka lënë një hap tjetër që ndoshta është shteti i parë që për krah me Shqipërinë nuk ka ndonjë kontekst më madhor me shtetet fqinje, edhe festa, nëse jemi tek ajo fjalë, qëndron pikërisht te ky rast të qendrit model, se edhe sfidat më të vështira, diplomatike apo që edhe ushtarake apo kontekstet territoriale që ballafaqohet Ballkani jon, mund të zgjidhen me dialog, me diplomaci dhe me rrugë të paqes. Edhe mendoj këtu qëndron ajo rasti, nëse mendojmë me festuman, këtu është festa e vërtet. Përsa sa i përket
çështjeve kemi sigurisht pjesa opozitës, do ketë protesta, edhe në Maqedoni, edhe në Greqi, po megjithatë këto mendoj që fitoria diplomatike i kalon gjitha ato tekët, ato protestat e ad hoc që mund të krijohen situatat, për shkak se është një fitore që hap rrugën të dy shteteve, edhe gjeopolitikisht Maqedonia tashmë mund të rreshtohet në shtetet e sigurta, stabile, ku mund të fillon një jetë të paktën ajo rini që iki jashtë, ato kushtet vështira ekonomike tani me antarësimin NATO, Maqedonia të bëhet sinonim i sigurisë dhe kjo e nxit investitorët e jashtëm të vinë të investojnë brenda dhe rinia të ketë më tepër perspektivë brenda. Pikërisht kjo besoj duhet jetë ajo që duhet festohet. Mendoni, përmendet pak më herët çështjen e garniturës së re politike. Mendoni që kryeministri konkretisht ka mbajtur premtimet parazgjedhore, ka filluar sot pak vendi që të hyjë në binaret e demokracisë? Mendoj që ky është hapi kyç, ndryshimi i emrit dhe vënia prioritet. Kjo mendoj që këtë arriti, ndërsa sa i përket tek besimi, tek premtimet që i ka dhënë apo tek ata, unë nuk besoj në premtime, nuk besoj në premtime politike të paktën, por besoj në sistem. Duhet të krijojmë një sistem mekanizme check and balance. Në momentin që duhet të kemi mekanizme kontrollit ndaj pushtetit, për shkak se jemi dëshmitar të historisë deri tani me gjitha kryeministra apo gjitha garniturat politike që kanë qenë, kanë ardhur me premtime që do arrin zhvillim ekonomik, lulëzim për rinin, dhe në fund kemi përfunduar të dëshpëruar dhe kjo në sajt besimi që kemi krijuar ndaj atyre. Prej tash mendoj që ne veçanërisht gjenerata e re dhe garniturat e re politike duhet ta mënjanojnë këtë çështjen e besimit dhe duhet të fokusohen më tepër në mekanizmat e kontrollit, se si shoqëria civile, shoqëria nëpërmjet mekanizmave të ndryshme, duhet ta kontrollon, duhet të ketë kontroll ndaj pushtetit dhe duhet kërkon çështja dhe më e rëndësishmja llogaridhënie nga pushtetarët. Vetëm në këtë formë do mund së bashku të progresojmë shtetin tonë dhe të kontribuojmë në zhvillimet e gjithanshme të shtetit. Dhe nuk shoh në mënyrë besimit apo premtimeve, vetëm se duhet check and balance sistemi, vetëm aty e shoh perspektivën afatgjate dhe kushdo që nesër vin pushtet, kushdo që nesër vin dhe merr timonin në udhëheqjes pushtetit dhe shtetit, në sajt kësaj mekanizmi definitivisht nuk do ketë gjasat për gabim, gjasat për dështim do jenë shumë të vogla dhe nëse ata bëhen do bëhet bashkërisht dhe do ndahet dhe sigurisht do ketë mundësi për zgjidhje më afatgjate dhe zgjidhje të çështjeve çfarë sa do qoftë të mëdha të jenë ata, do ketë mundësi zgjidhjesh. Po, unë besoj se sa do pak biseduam për çështje që kanë bërë me aktualitetin politik. Rikthehemi tani në veprimtarinë tuaj. Unë pak më herët e theksova që jeni tani më pjesë e një televizioni shumë gjigant. Na flisni pak për këtë veprimtari nga ideja dhe nga u motivuat që të jeni pjesë e këtij televizioni. Nëse nisemi vërtet është gjigante, është një hap shumë i madh, edhe nëse nisemi nga ideja është vetëm 3 vite që nga është themeluar Tetovë, është bën pjesë tashmë në spektrin dhe në shoqërinë e gjigantëve, siç e përmendet mediatik, BBC, Al Jazeera, CNN apo edhe televizionet tjera ndërkombëtare shtetërore, ndërsa si u bëra unë pjesa e saj, fatmirësisht do kisha thënë aplikacionet janë të hapura, ishin nga gjithë bota ku nuk e di, numri ishte ndoshta rekord për aplikime, me sa informata mbi 20-30.000 aplikant nga gjithë bota kanë aplikuar dhe të jesh në atë, sigurisht është proces shumë i vështirë, me shumë intervista, shumë teste dhe shumë peripeci tjera që duhet të kalon, teston dhe vetëm më të mirët në fakt reflekton në fund edhe merren atje. Edhe fatmirësisht arrita t'i kaloj ata dhe qëndrimim ndoshta studimin në Stamboll e lehtësoj do kisha thënë këtë mundësi për shkak anglishtja është gjithçka lajmet dhe gjitha për shkak se është televizion i cili përveç lajmeve sigurisht ka edhe akademinë e vet brenda. Ka edhe çështje hulumtimi akademike bën edhe lajme, edhe platformën digjitale, që është një nga më të avancuarat në botë dhe definitivisht ti jesh pjesë e atij timi, e atij ekipi gjigant, do kisha thënë, të ardhur nga gjithë bota dhe ti jesh pjesë në fakt vetëm qëndrosh me ata dhe të përfitosh nga përvoja e atyre që jetën e tyre ja kanë kushtuar medias, fjalës lirë, reportimit është përvojë e madhe për mua personalisht, por besoj edhe që do shpërndajmë me shoqërinë nesër apo edhe me shoqëritë tona dhe shpresoj që të jemi zëri pozitiv dhe zëri promovues i shteteve, vendeve, i popujve tonë
këto që nëpërmjet hapësirës që na jepet atje dhe ta përfaqësojmë drejtësisht kombin tonë, shtetet tona në arenën globale, ndërkombëtare. Kur jemi te kjo pika, mendoj që ja vlen theksohet rëndësia e kësaj medie në raport me Kosovën, ku kishte pavarësia e Kosovës me 17 shkurt, ka qenë media kryesore globale që ka dhënë zënë i dha zë në fakt kësaj. Kemi patur shumë diku 5-6 ekipe që kanë punuar gati 10 ditë dhe kanë raportuar për pavarësinë e Kosovës, e cila reflektoi me imazh shumë pozitiv ndërkombëtar që pritet tash në sajt kësaj pritet njohje e re veçanërisht nga vendet arabe, nga vendet me shumicë muslimane. Në sajt kësaj ta njohin Kosovën, pra është një hap shumë i madh që kontribon vendet tona fakt globalisht. Po të bënim një krahasim mes të gazetarisë këtu edhe gazetarisë për shembull në Turqi apo në televizionin ku ju ushtroni veprimtarinë tuaj, ekzistojnë shumë dallime dhe a janë këto dallime shumë të dukshme? Gjithsesi, nëse krahasojmë mediat këtu, mendoj që jemi Maqedoni, fatkeqësisht media është vetëm në fazën fillestare të evolimit. Nëse marrim këtë çështjen e evolimit, jemi ende fëmijë në raport me mediat globale. Sigurisht. Edhe fushveprimi dhe i mediave momentalisht ku punojnë, edhe këto dallojnë shumë për shkak se merret me çështjet ndërkombëtare, në fakt me evente ndërkombëtare që diktojnë fakt rrjedhat e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ndërsa mediat tona janë më tepër lokale dhe merren me çështje sigurisht që i tangojnë qytetarët e thjeshtë. Ndërsa parimet janë megjithanë të njëjtat. Dallimet janë për masa sigurisht, po parimet ngelin të njëjta. Parimi është drejt për drejtshmëria, është e vërteta, është e drejta dhe raportimi pa kufi. Në fakt, dhe qendri transparent, shumë e rëndësishme, nga perspektiva që jo japim ngjarje. Në fakt, jetojmë një botë shumë komplekse, globale, ku ngjarjet globale në fakt reflektojnë me automatizëm edhe ngjarjet lokale dhe çdo lajm, në fakt edhe lajm lokal, nëse është nëpërmjet platformave globale tash që ajo globalizohet, ç'është edhe arrin gjitha skajet e botës. Tash jetojmë një fshat global, do kisha thënë, ndërsa parimet janë të njëjta. Nëse i qasemi lajmit apo i qasemi ngjarje në formën e drejtë dhe ja japin vërtet atë shpirtin e lajmit, shumë është më rëndësishme kjo, me automatizëm ajo reflekton atë profesionalizmin e një gazetari apo një hulumtuesi që jep. Megjithatë këtu mendoj që parimet janë të njëjta, por vetëm ndallojmë kur bëjmë krahasimin në spektrin e fushveprimit edhe kapjes në fakt të publikut global. Po, për pyetjen e radhës që kemi pyetur edhe disa herë gjatë emisioneve të kaluara. Ju pak më herët përmendet që duhet të jemi ai zëri pozitiv që të përfaqësojmë vendin tonë apo kombin tonë, por mendoni, edhe ajo është një kontribut edhe shumë i madh, por mendoni që të ktheheni të kontribuoni këtu në vendin tuaj? Sigurisht, do jem vetëm vazhdimësi e fjalës paraprake, jetojmë një fshat global. Kudo që veprojmë, nëse veprimtaria ju ndikon në shtetet, në shoqërinë tona, besoj që sot qendrit fizikisht me një pjesë nuk do të thonë që edhe mund të kontribuosh më tepër, mund të jesh në një vend tjetër, por kontributi yt mund të jetë shumë i madh se sa qendrit fizikisht atje, për shkak se mjetet, mekanizmat që ofrohen sot ndërkombëtarisht vërtet ndihmojnë shumë. Edhe sot nëse kemi parasysh pavarësinë e Shqipërisë, Kosovës, zhvillimin ekonomik sot Maqedonisë, gjitha varet nga mërgata. Perspektiva ekonomike, mirëqenie ekonomike, sot nëse ka diçka sot që Maqedoninë e mban fakt si shtet është kokat që fatkeqësisht prej kushteve janë detyruar të ta lëshojnë vendin, kanë ikur jashtë, po askush asnjëherë nuk ka harruar vendin. Në fakt ata që nuk e kanë harruar, vazhdimisht kanë kontribuar me investimet e tyre, me dijet e tyre, me gjitha fushave të ndryshme, ja konkretisht edhe nga aspekti im, edhe shokëve, kolegëve të mi, kushdo që janë jashtë, gjithkush e ka mendjen tek vendi ynë, tek shqiptarët, tek të jemi zëri pozitiv, të jemi përfaqësimi më i mirë dhe të bëjmë çmos që kontributi ynë të jetë në drejtim të vendeve dhe familjeve dhe shoqërisë tonë këtu që të progresojmë. Dhe gjithë, jam i mendimit që kudo që jemi duhet vërtet duhet targeti ynë të jetë shoqëria ynë, të jetë vendi ynë, vendinja ynë, po ndërsa fizikisht nuk ka rëndësi mendoj që sot. Po mendoj që personalitetet që na kanë bërë krenar si popull gjithmonë kanë qenë jashtë vendit, por që kanë përfaqësuar vendin tonë apo shqiptarët në përgjithësi. Po, për shkak se ne jemi popull i vogël, marrim ndërkombëtarisht, sot jemi popull i vogël, jetojmë me një gjeografi vërtet kufizuar dhe me një hapësirë, do kisha thënë,
nuk preferoj që të përdori përplasje qytetërimeve, po bashkëjetese qytetërime do kisha preferu. Për shkak se jemi në ato ku lindja, perëndimi, ku edhe Ballkani, po gjitha fuqitë gjeopolitike kryqëzohen tek ne. Dhe neve na bie ajo barë që ne jemi ura lidhëse dhe ndërkomunikuese e qytetërimeve, përpasoj do kemi një zhvillim të atashëm kulturor. Kjo do reflekton me zhvillim ekonomik. Për shkak se kjo më varet në sa jetë të udhëheqësisë politike, më varet nga elitat kulturore, intelektuale dhe gjitha se si do interpretojmë pozicionin ton politik, geopolitik, medial, do kisha thënë akademik. Dhe në sa të këtij pozicioni është shumë e rëndësishme që të kemi diasporë dhe njerëz që denjësisht do na përfaqësojnë neve si shoqëri. Dhe gjithsesi do jetë zëri i drejtë, zëri që do na përfaqëson neve, që fatkeqësisht nëse qëndrojmë vetëm këto, mund të jemi dobishëm për shoqërinë tonë, po vërtet sot shumë pak varet dhe sot eventet ndërkombëtare, shumë pak mund të jemi dhe mund të prekim ata duke qëndruar në shtetet e vogla apo me ekonomi tulet, me politikë bërje në fakt lokale, vetëm në sajt hapjes ndaj botës, në sajt paqjes përfaqësues të denj. Mendoj që mund të arrijmë edhe të fitojmë përkrahjen e fuqive të mëdha, që thonë perëndimi, Turqi dhe shtetet mike që ne i kemi, gjithsesi me përkrahjen e atyre së bashku e shohim progresin ton shoqëror. Ju pak më herët theksua që një ndër përparësitë apo prioritetet që keni pasur kur keni konkuruar ka qenë të studiuarit jashtë vendit. Cila do të ishte porosia ose apeli që u bëni të rinjeve që të studiojnë jashtë vendit për të pasur përparësitë dhe benefitet që mund të sjellë të studiuarit jashtë? Po, gjithsesi unë u bëj apel gjithë të rinjve, qoftë në Maqedoni, qoftë Kosovë, veçanërisht në Ballkan gjithkund, që është mirë vërtet provojnë dhe dalin jashtë shtetit. Vërtet thash pak më herët që Maqedonia po edhe vendet tjera jemi nga faktor të jashtëm, ndoshta nga faktor që nuk varet nga ne, po jemi të izoluar. Vërtet në momentin që del jashtë, vërtet ballafaqohesh me njerëz nga kultura të ndryshme, nga civilizime të ndryshme, nga raca të ndryshme, thyhen ato barierat kulturore, rasore, gjuhësore dhe vetëm në bashkëkomunikim me ata mund të shohësh se bota vërtet është shumë e madhe se sa Ballkani, shumë e madhe se sa Maqedonia dhe në sa të kësaj ti përfiton përvojë, përfiton kulturë, përfiton gjuhë të ndryshme dhe momentin që t'jepet mundësia dhe të kontribuosh nga jashtë për vendin tënd, kjo do ishte një plus i madh. Për momentin që vendos të kthehesh 2-3 pas 4 vitesh, kthehesh në vendin tënd i pasuruar me vlera kulturore, gjuhësore, me përvoja të reja dhe kjo është ajo që neve si shoqëri izoluar na nevojitet. Ne na nevojitet njerëzit që të kthehen dhe atë përvojë të përfituar ta shpërndajnë me ne dhe kështu edhe ne si shoqëri të fillojmë dhe të jepim ndjekje trendeve ndërkombëtare ku do të kalojmë këto ndryshime racore, do të kalojmë këto kufizime, do kisha thënë, apo kufinte gjuhësor dhe do jemi në hap dhe në progres me gjithë shoqëritë tjera globale. Po, ne nuk do t'ju marrim më tepër kohë, ju falenderojmë shumë që gjithmonë na nderoni me prezencën tuaj, ju urojmë shumë suksese në misionin të cilin ju e keni. Faleminderit shumë, ishte kënaqësia ime, është gjithmonë kënaqësi të jem këtu. Faleminderit. Të nderuar shikues, ka qenë ky personaliteti edhe për ditën e sotme, vazhdoni të qëndroni më tutje me ne, rikthehemi pas pak në studio.